Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ja përse duhet të la një fytyrën 5 dit me radhë me u thumove, do befasoheni me rezultati. Shumë prej jush, mund t'jeni abitur që në kryet e nërës pasi keni dëgjuar titullin pasi u thula e mollës e ka vendin në kushin dhe jo në fytyrë. Por jo, larja e fëtyrës me u thumë dhe për 5 dit me rallë është një trajtimi bukuris që në kohë të lashta e dhe egziston në të mirën e shëndetit tuaj. U thula e mullës është një burim që egziston dhe ndërmë të mirat për saj. Ajo është një burim i pasur ndërmë të mirat me element të ndryshëm për shëndetin. është e pasur me potasium, kalcium, vitaminën A, B1, B2, B6, C dhe E magnez, beta-karoten, sodium dhe shumati oksidant kundër më kryesore duhet të përmëndim pektinën. Trajtimi bukuris me uthullë mollë duhet të zjasë 5 dit një javë. Uthullën e mollës mund të apërdorni edhe të njësni nga fillimi, nga mesi ose fundi javës. është në dorën tuaj. Uthulla e mollës është e pasur me përbërës alfa hidrozik, trozik që pastrojnë lëkurën nga qelizat e vdekura dhe përmirsojnë qarkullimin e gjakut në pjesë të ndryshme të mëron gjithashtu fityrën tuaj nga veprimi e agentve të jashtëm që janë ndryshëm me kimikate dhe ekspozimi të e për t'i djedi, nga produktet e bukuris me përmbajti kimike dhe të gjitha e regulojnë normalisht pa e lëkurës. Acidi maliki u thullës së mollës ka veti antibakteriale, antivirale, antimikotike, lufton infekcione dhe eliminon toksinat. Tretimi duhet të bëhet për 5 dit më radhë për parës e bini për të fjetur ju nevojitet dy lugu thullmolle organike në tampon pambuku. Gjithashtu, një tamponin me uthull dhe kaloni në si përfaqe në fityrës, e linit të veproj gjatë gjithnatës dhe të nesëmen e lani si zakonisht. Do të vini rëndryshimet e para brenda një ave. Këtë trajtim lufton aknet, heq pika të zeza, njollat kafe, qelmon lëkurën nga toksinat, regulon pashin e saj dhe regulon edhe pore të hapura gjithashtu është shumë e vlefshme edhe për trajtime të ndryshme të lëkurës. Kremra dhe produktet anti-rull janë një zgjidhje e shumë grave për të shmangur rullat, për këto produkte nuk janë të vetme. Në vënd që ti luftoj në rullat me kremra shpesh të kushtuar shumë ose me operacione kirurgikale, përse nuk provoni metoda naturale të cilat janë në fare të pak dhe gjithashtu nuk kanë efekta në është buluar se disa produkte ushqimore ndihmojnë për të luftuar rullat në mënyrë naturale. Në këtë video do ju sugjerojmë disa metoda efikace në trajtimin e problematike suaj. Veza Dani të bardhën e vezës në një tasë, e masajoni këtë përbërës mbi lëkur dhe e lini që të thajt për të paktën 15 minuta, më pas e shplani më vajtë vakët e bardha e vezës përmban vitaminën E, vitaminën B, efikace kundër përkejcimit të membranave qelizore, ma dje në mbrojtjen nga rezet ultraviolc. Një tjetër mënyrë alternative kundër rullave është dhe përdorimi vaj të ullirit. Tashmë, njëhen karakteristikat e vaj të ullirit për të ndihmuar lëkurën të qëndroj e bud dhe më e mbrojtur. Provoni të masajoni lehtësish disa pika nga vaj në fytyrë për para se të shkoni për të fjetur dhe mbuloni ato me peshqir të bud. Masazhi anti-rull. Merreni pak pambuk, e ngjyeni me tonikun tuaj të, të fytyrës dhe e përdorni për të masazhuar disa minuta fytyrën tuaj. Përdoreni masazhimin në zona kritike për rrudhat si për shembull rreth syve, ballit dhe qafës. Nëse ju dëshironi të shijoni një moment relaksimi, ju duhet të konsultoheni me një qendër shëndetësore ose estetike për të përfituar një trajtim relaksimi për fytyrën. Fruta dhe perimet gjithashtu janë të nevojshme. Frutat dhe perimet e fresta, në përgjithësi ato me vitaminën A dhe D, ju jo ndihmojnë për të mbajtur fytyrën të freskët dhe të tonifikuar. Mungesa e vitaminës A në fakt është një nga shkaqjet e tharjes së epidermës, pra në formimin e rrudhave. Vitamina A stimulon prodhimin e kolagenit, favorizon rigjenerimin celular, ngriçon tonin e fytyrës dhe i çnjollat e errta të, të formuara nga dielli ose nga mosha. Lëngu i limonit. Prisni një kokër limoni në gjysmë dhe masazhoni një pjesë mbi rrullat në fytyrë. Aciditeti i lëngut të limonit e bën lëkurën më të lëmuar dhe zvogëlon shfaqjen e rrullave. Nëse aplikoni të freskët, limoni ndihmon në zbardhjen e njollave të lëkurës, fal përmbajtjes acidike aksorbike. Karrotat Karotat janë të rëndësishme për lëkurën e fytyrën sua, janë të pasur me vitaminën A, ka në vlerat e larta ushqyese dhe japin jetë fytyrës. Grini në rende një karo dhe aplikoni drejt për drejt në fytyrë, E linje për 20 minuta dhe më pas e shplani me ujtë ngrohtë. Një metod tjetër efikas është edhe shplarja e mëngjesi dhe në mbrëmje lëkur me lëngë karote. Karota është dëshmuar si një eliminua si rullave dhe, dhe gjithashtu ofron shumë përfitime. Rullat mund të zbehen dhe dhe të mbajnë në kontrol me trajtime të, të dura naturale, si tonel të pikon. Në këtë video të të mësoni disa prej recetave më të mira naturale kundër rrullave si pas Bright Zai. Vaj i arës e kokosit Me këtë vaj ju mund të masajoni zonën e rrullës duke kryer lëvizje rëthore. Pas masajit ju mund të mbani lëkurën të uaj me vaj për gjatë natës. Gjithashtu, duhet të përsëritet në gjdo mbrëmje kjo trajtim. Vaj i arës e kokosit je për lëkurës një shkëllqim natural dhe zbe edhe rrullat. Një tjetër mënyrë për të ndihmuar në dukjen më të mirë të lëkurës suaj është edhe përdorimi vitaminës E. Kapsulat e vitaminës E mund të blie në farmaci dhe mund të përgatitën disa për në zhëmë rëmje. Vitamina në formë vajore duhet të aplikohen në zonën e rullave dhe duhet të mbajt për disa orë. Ky trajtim duhet të bëjt zhëmë rëmje. Vitamina E hidraton lëkurën, zbehe rullat dhe ushqenat të më antioksidan. Uthula e mollës përzjeni një lukë gjedhe u thullmo dhe mollë me një lukë gjedhe me mjallë, e aplikoni maske në lukur dhe në qafë, e bani për 15 dhe në 20 minuta dhe është plani më ujtë vakët. Këtë maskë duhet a bëni të pak të mollë, në në javë. U thulla e mollë ruan në kulibra të pahashin, ndërkoj që mjallë të je fytyrës shkëllqimi rinor. E barda e vezës E rikni të bardhe e një vezë dhe vendosni në lukur, prisni sa të tha edhe më pas e shplani atë me ujtë vakët. Kjo maskë Duhet të bëhet të paktën 2 herë një javë, e barda e vezës të ndos lëkurën duke zbeho rrullat. Avokado Tullin e avokados mund të ashtypni në një mikser dore dhe maskën të mbani në fytyrë për 20 derë në 30 minuta. Kjo maskë duhet të bëhet për 2 herë një javë, avokados but rrullat dhe jep lëkurës shëndet gjadorit dhe shkëlqim. Aloe vera Përzjeni një luk gjede me gjelin aloe verës dhe të bardhën një veze. Maskën e bani në gjysëmorë dhe më pas e shplani më ujtë vakët. Gjeli aloe e verës është një burimi pasur me vitaminën e dhe bashkëpunon në të mirë kundë rullave dhe të bardhën e vezës. Lëngu i limonit Përzjeni sasi të barabarta të mjaltit me lëngë limoni. Maskën e bani në fityrë për 10 minuta. Lëngu i limonit përmban vitaminë C dhe nëzit formimin në e kolajgjeni që zbe rullat. Soda e bukës Përzjeni një lukë gjedhe me sot buke në një lukë gjedhe me ujë. Përkoni lëkurën me lëvizje rëthore për disa minuta dhe aplikoni e si mask, bëmbani në fityrë për 10 minuta. Soda e bukës, heq që lizat e vdekura dhe përmison gjithashtu edhe qarkudhimin e qakut. E barda e vezës E barda e vezës është një përbërës natural për lëkurën e ashpër dhe të lëmuar. Ajo gjithashtu ndihmon të keni një lëkurë më të rinuar. Merë një dy ose 3 të, të barda vezës i vendos një lëkurë për 20 minuta dhe më pasë, e keni përgjerjen gati. Aplikohen janë të në fytyr dhe në qafë sa e er që aplikohen dhe kështu do të keni shumë përfitime. Një tjetër alternativë është që të bashkoni një lukos me një të barë dhe veze. Aplikoni përgjerje në fytyr dhe në qafë dhe e lini për 20-30 minuta për para si talani si zakonisht. Mjalti Një tjetër produkt i dobishëm për trajtimin e lëkurës i rrituar është mjalti, i cili është shërben si një hidratues antiplakje. Përzjeni 2 deri në 3 lugë mjalt dhe disa pika lëng limoni dhe vaj ulliri. E aplikoni atë në fytyrë dhe e lini të aplikuar deri në qafë. E lini të thajë dhe e lani më pas me ujtë ngrohtë. E bëni këtë më shumë se njerë gjithë të ditë në mënyrë që të merë një rezultate dhe duhura. Aloe vera, Aloe vera është e mirë për fytyrën dhe për rrugat dhe për të lejuar një përmirësim të dukshëm të tyre. Acidi malik në gjelin aloe verës nëzit elasticitetin e lëkurës suaj dhe irritimet do t'jen më të pakta. Përveç kësaj, kjo është një krem natural për lëkurën të uaj. Nda një gjelin në aloe vera dhe shtyp një të dhe aplikoni në fytyrë dhe në qafën bani për 20 minuta dhe më pasi lani të vakët. Vëmëndje. Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të në këshillat e ekspertit ose ofruesi të kujdesit të uaj të bukurisë, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prakë, ndërve primet, ose dhe efektet e tyre negative që mund të keni në shëndetin të uaj. Pas i gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe, dhe shpërndani shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e